Vera ishte e stërmbushur me mbrëmje muzikore, videoklipe e koncerte të shumta të estradës sonë. Shpejt shkuan ata muaj të nxehtë. Si duket Stina Vjeshtës, këngëtare tan i lanë në pauzë. Çfarë po ndodh me ta që nuk po ju dëgjohet zëri? Storia në vazhdim, ju flet më shumë. Nuk je du e pa, tash tjetër kush e ka. Vera Activity ishte nga më të stërmbushurat me hite. Këngë jo të pëlqyera, paraqitje skenike e plot artist të rinj. Pas shumë përpjekjeve nga yjetan për të arritur kulmin e pëlqimit, ku shumë lëshmëria për të zgjedhur atë që do të dëgjojmë, ishte mjaft e madhe. Po tani, gjithë këto këngë e këngëtar të hiteve ku mbeten? Nuk është shpurtje, është pushim, sepse punova gjatë tërë verës, edhe pushimin e kalova në Amerikë te familja. Faktikisht, kam pushuar një muaj ditë. Jam kthyer në Kosovë e tash po i punoj projektet e reja. Gjaj shumë e gentën, thot edhe Zamfira Ismaili, që verën e kaloi me 2 minuta. Zakonisht kështu ndodhon, ka disa vite që e kam si tradit e qes një spot verës, pas taj pushoj deri, si me thonë, 8 orë, 9 orë, kur veç i filloj punimet për një kangë 3 për vitin e rip. Ndoshta më mirë do të kishte qenë që fansat të shpërblejnë një këngë, e mos të lodhen nga pritja për diçka të re, e derisa adhuruesit presin, çfarë po bëjnë këngëtarët. Projekti më i afër mi jam është një balad shumë e bukur të cilin e ka punuar Virusi, producenti i mirë njohur shqiptar, në bashkëpunim me Arsin Bunjakun. Shpresoj që ka me dalë këto ditë. Zamfira Ismaili duket si është përkushtuar më shumë muzikës e paraqitjes, pas që fansat e saj nuk do presin vitin e ri për të marrë diçka të re nga ajo. Tash e kom fillu punimet për një këngë të re, por nuk është vetëm për zgjirimet e vitit të ri, të cilat janë shumë të gjatë nëntorit dhe dhjetorit, por është e parapame për një videoklip. Bukur shumë. Këngëtarët tani po dhurojnë të reja e me sa duket e kanë kuptuar rëndësinë e të qëndruarit në skenë. Në të kundërtën, po u largove gjatë, është e mundur që edhe të tretash.